8.700 tonë municione janë azgjësuar në mjekës e Elbasanit. Projekti nisur në vitin 2002 ka përfunduar këto ditë. Për azgjësimin e mira armëve të leta, si edhe mbi 100 milion fishekëve, NATO ka investuar 6.4 milion euro, ndërsa Bashkimi Evropian 1.3 milion euro. Shefi i zyrës së municioneve në Namsa, Peter Green, ka deklaruar se së shpejti do të fillojë faza e dytë e projektit.